Siç u thash në fund bisedës që më pata me Klodian Tomorin, do të kemi bisedë me një studente shqiptare që është në Moskë, pikërisht në moment ajo është atje. Edhe do doja të merrim vesh optikën e një njeriu që në këtë moment është në anën tjetër të botës, në anën tjetër të botës. Dua të them në anën e atyre njerëzve që sot e kanë vendin të përfshirë në një luftë. Studentja quhet Siarda Ahmetaj. Dhe unë e shof në ekran. Një tjetër, faleminderit që jeni këtu. Përshëndetje, faleminderit ju për festën. Siarda, është kënaqësi që ju kam, sepse edhe unë jam kurreshtar, e kam përshtypjen që edhe televizionistët tjerë duhet të jenë kurreshtar mbi ajrin dhe mbi erën që fryn në Moskë, mbi humorin e shoqërisë ruse. Kështu që pyetja ime e parë është dhe banale, e parashikueshme. Çfarë mendojnë rusët për këtë që po ndodh? Atëherë, unë do ju them juve këndvështrim tim si një studente këtu në Moskë. Parë disa orësh isha jashtë. Dhe mund të them që jeta në Moskë vazhdon normalisht. Çdo gjë duket sikur është normale, qytetarët janë duke bërë atë çfarë ata bëjnë për ditë. Normalisht të gjithë janë në dinë të luftës që ndodh midis Rusisë dhe Ukrainës, por duke qenë se unë ndodhem në Moskë, Moska është kryeqyteti dhe ne nuk jemi të prekur nga kjo gjë. Çdo gjë është normale dhe po biseda mbi luftën, argumenti i luftës është pjesë e bisedave të përditshme apo jo? Deri në një farë pike, po, është absolutisht që është. Biles djeni që ose nuk gabohem, kishë ndodhur dhe disa protesta në lidhje me këtë gjë, pra normalisht kjo situatë është prezente, por që jo aq shumë sa të ndikoj në vazhdimin e përditshmërisë të tyre. Pra çdo gjë duket sikur është normalisht të paktën në Moskë. Juve vetë jeni studente. Ju keni edhe, supozoj unë, keni edhe student tjerë që janë rusë aty, shumica janë rusë, besoj. Po, në klasë në universitetin tim, kam studentët si dhe të janë rusë, po. Por momentalisht, ne dhe jemi duke zhvilluar mësimin online, të pak të në. A, jeni online, që ju kontaktet i keni më të rralla, më të limituara? Po. Siarda, ne këtu në Shqipëri, përshka këtë lojt të informacionit që marim, edhe nga brënda, po edhe nga medjat përndimore, këto janë dy burime me cilat ne informojme, njerëzit din pak rusisht, din shumë anglisht, din italisht, edhe nga mënyra informacionit që nga vjen, ne kemi kryuar idenë që në Rusi është një regjimi caktuar, njerëzit janë të lirë për të thënë mendimin e tyre, ju fjera vjenë, në këti biset jeni, me mua, jeni e lirë për të shprehur mendimet tuaja? Absolutisht që po. Nuk rrezikoni, nëse thoni gjëra që nuk pëlqejnë autoriteteve, nuk rrezikoni gjë? Absolutisht që nuk rrezikojmë asnjë lloj gjëje. Jo vetëm unë, por edhe studentët tjerë rusë, të cilët unë kam në klasë apo kam kontakt, janë të lirë të shprehin mendimin e tyre. Në qoftë se ata nuk do ishin të lirë ta bënin këtë gjë, atëherë ndoshta edhe protestat, të cilët juve keni parë në rrjetet sociale, nuk do të ishin zhvilluar. Kështu që të gjithë janë të lirë të shprehin mendimin e tyre. Okej, proteste janë zhvilluar, po edhe ndërhyra e policisë ka qenë fort, ka pasur arrestime, gjëra që nuk ndodhin perëndim. Këto gjëra na bëjnë atë mendojmë. Po, është e vërtet, por varet se si mund të ketë qenë situata, se sa mund të ketë agravuar protesta, kështu që çdo gjë, unë nuk kam qenë në protestë, çdo gjë e kam ndjekur nëpërmjet rrjeteve sociale, por dihet që informacioni nuk është të përsillet gjithmonë ashtu siç. Po në planin politik, aty ka një debat që zhvillohet normalisht, që zhvillohet në perëndim, që zhvillohet edhe në Shqipëri, gjanë, një vëndin vogël, po si të qoftë, ka një debat publik për çdo gjë këtu. Aty flitet për luftën, ka debate televizive, ku përfaqësohen palët, përfaqësohet sigurisht pale autoriteteve, po përfaqësohet edhe pale atyre që nuk janë dakord me luftën, se unë supozoj që ka njerëz aty që janë dakord me luftën. Absolutisht që po. Ajo që farë mund të themi është që kjo gjë sa po ka nisur, pra lufta sa po ka nisur dhe është vetë në fillime, dhe normalisht njërzit të gjithë janë të shokuar dhe dhe diku edhe vetë, ndoshta edhe vetë rusët nuk dinë se qëfar të mendojnë për këtë gjë.
Por që ajo çfarë unë mund të them është që normalisht lufta nuk është asnjë gjë e mirë dhe shumicën e rasteve ata çfarë prekin më shumë për këtë gjë është popullisht. Kështu që uroj që midis këtyre dy vendeve Ukrainës dhe Rusisë të vendoset paqja. Siarda, po kur vjen puna të marrëdhënies midis rusëve dhe ukrainasve, na ndriçoni pak, ukrainasit dhe rusët kanë kultura të afërta? Okej, okay, e dim që kanë histori të përbashkët, pra ajse e kanë, po kanë gjuhë të njëjtë. Ku janë diferencat? Ndihen si popull vëllëzër apo si popull kushurinj? Po mund të themi që duke qenë se është gjuhë slave, mund të themi që gjuha është shumë e ngjashme, normalisht nuk është e njëjtë, por është shumë e ngjashme. Ju e kuptoni, ju e kuptoni ukrainishtën? Në fakt, disa postime në disa fraza të shkurtra që kam parë në rrjetet sociale, kam arritur t'i kuptojnë në përmjet rusishtës, po. Po ndjen, ka një lloj kimie si popull, ose kam pasur, sepse tani për shkak të luftës ndoshta dhe mund të ndryshojnë gjërat, po kam pasur një lloj kimie, ndjen si të afërt, apo jo? Mund ta themi dhe këtë lloj gjëje për shkak se kanë gjashmëri midis tyre. Por që në këtë situatë që ndodhet momentalisht. Pa ty ku ju studioni ka ukrainas apo nuk ka? Në klasën time unë nuk kam. Por që normalisht ka ukrainas në Rusi, pra ka qytetarë të cilët janë nga Ukraina që jetojnë në Rusi. Un pash disa kam parë disa raportime nga Moska, gjithmonë nga mediat perëndimore, edhe kam pyetur njerëz në rrugë se çfarë mendoni ju për luftën. Edhe mediat perëndimore sigurisht edhe ndoshta edhe sepse ju ka interesuar, edhe kanë nxjerrë në ekranet e tyre gra që qajnë, njerëz që kërkojnë falje. Njerëz që thonë, ne jemi rusë, po ju kërkojmë falje, Rusia nuk është kjo që kërkon Putinin, si thuash, na ekspozojnë në botë. Njerëz të tillë janë të shumtë, apo se keni idenë? Po, nuk mund të flasë me siguri për një numër të saktuar, por që ajo që farë mund të themë me siguri është që të gjithë janë propaqës, duan që kjo situatë të mbarë sa më shpejt, dhe të arrijë të qetësojnë gjakrat midis Rusisë dhe Ukrainës. Në perëndim, siç ju e dini shumë mirë, ashtu si edhe unë, ka zëra që janë pro-rus. Pra, nëse ka njerëz që mendojnë që Putini ka të drejtë pjesërisht apo ka të drejtë plotësisht, ata dalin dhe thonë këtë gjë dhe nuk paguajnë ndonjë gjë, nuk është se kjo gjë shoqërohet me ndonjë kosto për ata. Nëse delin njëri aty dhe në këtë moment që Rusia është në luftë dhe thotë që Putini është i tillë apo i kthill, ka një kosto për këta njerëz? Nuk e mendoj kështu. Jo, nuk mendoj se ka një kosto të saktuar. Shiko, politikat e brendshme në Rusi janë shumë të mira dhe gjithashtu Putini ka qenë një lider që ndoshta deri diku ka ditur si të menaxhojë dhe politikat e jashtme. Kështu që duke qenë se kjo luftë sapo ka nisur, edhe për qytetarët rusë në mendimin tim janë një situatë që nuk dinë çfarë të mendojnë ndoshta, por që siç e thash, të gjithë duan që kjo situatë të mbarë sa më shpejt dhe të rikthehet paqja midis këtyre dy vendeve. Ti si Arda vetë çfarë mendon për luftën? Atë të cilën sa po thash dhe më përpara, lufta nuk sjell asnjë gjë të mirë, në asnjë lloj prizmi, sjell dëm ekonomik njerëzore në radhë parë ekonomike. Kështu që uroj që kjo gjë thjesht të mbarojë sa më shpejt, jo vetëm për rusit dhe për Ukrainën, por edhe për familjarët tanë në Shqipëri, të cilët kanë një farë shqetësimi për të gjithë ne studentët shqiptarë që jemi në Rusi momentalisht. Siarda, ishte shumë kënaqësi që ju patën të lidhje, që është e shkurtër, mi po ishte një lidhje e mirë, por gjithsesi unë nuk u zëbes lidhjeve Skype, por lidhja të paktën për sa më takon mua ishte lidhje shumë e mirë, unë ju shoh qartë në ekran, zërin ju dëgjoj qartë, ishte njëjta gjë edhe për ju? Ishte njëjta gjë edhe për mua, ishte një kënaqësi. Okej, mirë atë, ju falenderoj shumë, shpresoj që prindet ju kenë parë apo i keni njoftuar prindit.
Të them të drejtë, nuk e kam juftuar. Po, duke qenë se programi është regjistruar, keni 2 orë kohë. Keni 2 orë kohë ta bëni këtë gjë. Kështu që okay. Thuajeni që në orën rreth orës 22:30 do jeni në televizionin MCN TV, ju shohin edhe xhirin dhe mallin. Ju falenderoj edhe një herë. Okej. Okay. Faleminderit juve. Urit jeni mirë. Mirupafshim. Faleminderit. Mirëdhere, ky është fundi I programit Arnautistan për sonte, ku unë kam pasur të ftuar Hamdi Jupen, pas ti kam pasur Lisem Bashkurtin, pas e kam pasur Kërdjan Tomorin, dhe në fund pata Siarda Ahmetaj, një studente shqiptare në Moskve, cilën folëm pak mbi mënyrën se si rusët po e përjetojnë luftën që sa po ka nisur. Ky është fundi I programit Arnautistan për sonte, bashkë do të shihemi javën tjetër të mërkurën në orë 21:00, deri atëherë tung. Thank you.